Sa po kam rritur sot tek në duart e kryetarit të bashkisë Gjirokastrës raporti përfundimtar nga ana e Institutit të Gjeologjisë në Tiranë ku përcakton edhe hapat që duhet ndërmarri bashkia Gjirokastrës në lidhje me gjendjen që mbizotron në terrenin ashtu fort që mbizotron në te pallati 64 në lagjen Puntori. Ajo çfarë duhet theksoj është se në thelb raporti i dërguar përmban shumë pika dhe të paktën ajo çfarë duhet ta them për mbledhas është që terreni është i rrezikuar totalisht komplet, pra kodra është e rrezikuar dhe përpasoj nevojitet evakuim i menjëhershëm jo vetëm i pallatit, por e të gjithë zonës ku në kupton që dhe banesa tjera të cilat mund të ndodhen në këtë teritor duhet patjetër të evakuohen pasi paraqet rrezikshmëri të madhe. Ndoshta juve keni dhe i anonçoni në këto momente dhe pjesë të raportit të dërguar nga Tirana në drejtim të bashkisë Gjirokastrës. Po duhet ndalen pak tek terreni i shtufor i cili është i rrezikshëm për sa i përket ekzistencës së çfarë do lloj ndërtimi që ndodhet në këtë pjesë të lagjes së Puntori, sidomos në kodrën e cila ka një përbërje të brisht shtufore dhe një ekzistencë dhe mungesë rrjedhje të efekteve të lagështirës, çka do të thotë se kjo pra ka përqindje shumë të madhe të lagështirës, çka do të thotë se terreni është totalisht i paqëndrueshëm dhe evakuimi i të gjithë zonës është i pashmangshëm. Nëse keni pyetje. Jo, kam përshtypjen se është mjaftueshëm për momentin, duke qenë se kemi edhe tjera pra që të cilat presim për të trajtuar këtu sot, kështu që mbetet gjë tjetër, vetë se të falenderoj sigurisht në edicionet informative gjatë ditës se ne do të jemi së bashku sepse është një çështje me mjaft interes, Spiro. Faleminderit për punën e bërë.